Myftinia Shkodër vjen punën për inspektimin e vakëfeve të Shkodrës, njëkohësisht vjen puna edhe për lirimin e hapësirave të zona padrejtësisht. Në një njoftim të bërë publik në rrjetet sociale, bëhet me dije se myftiu i Shkodrës Imam Muhamet Sytari zhvilloi një takim pune me përgjegjësit e vakëfit në myftininë e Shkodrës, administratorin dhe dy menaxherët, me të cilët diskutoi për fazën e re të inspektimit të krejt vakëfeve të Shkodrës, për të korrigjuar gabimet e së shkuarës dhe për të nxjerrë në pa hapësirat për zhvillim në kuadër të strategjisë së re 5-vjeçare të myftinisë Shkodër. Ditën e sotme, mëtej, në njoftimin e bërë publik, bëhet me dije se u inspektua pjesa e zaptuara e vakëfit në lagjën Tudas, prona e jon, në fushën e qinarit shëkullor të tabakut dhe një pjesë e vakëfit të teatri Migjeni. Në kuadër të kësaj nisme të re, do të inspektohen dhe mbahen shënimet të duhura për të gjitha vakëfet, si kurse do të lobohet me institucionet të ndryshme dhe grupet e interesit për zhvillimin e mëtejshëm të vakëfeve, si dhe do të punohet për lirimin e pronave të zaptuara dhe rrëthimin e disa pronave të tjera që kanë nevojë për ndërhyrje. Në këtë kontekst, do të punohet edhe për sistemimin e ri të rrëthimit të vakëfit të xhamisë së Fushëllës, duke hedhur poshtë të thirrje a aludim për heqjen e rrëthimit të pronës së xhamisë. Po ashtu, në mbledhjen e radhës të Këshillit të Myftinisë Shkodër do të paraqitet një raport i detajuar me krejt këto problematika, sikurse do të diskutohet për ecurinë e zhvillimit të vakëfit në Shkodër.